Jemi rikthyer për të parë një tjetër figurë politike dhe po themi e kemi grupuar tek lëvizjet e reja, të alternativat e reja politike. E kemi ndarë nga tre të parët për të parë në mënyrë më të analizuar zotin Agron Sheajin dhe me njerë për të lexuar të dhënat e pëlqyeshmërisë për të. Pse më vete Sheaj? Po për arsye sepse është ndryshe nga të tre kandidatët e tjerë ose liderët e tjerë. E para, zoti Sheaj është ka dy mandatet plota deputet i Partisë Demokratike. Edhe së dyti është pjesë e strukturës Partisë Demokratike, vjen si i tillë. Ka qenë personi që ka marrë vota preferenciale më shumë i dyti në nivel qarku Tirane në zgjedhjet e 2021-shit. Ka qenë kandidat për kryetar të Partisë Demokratike kundër zotit Basha. Do të thotë që marë parasysh gjithë trajektorin e tij politike, mënyrën se si është përfshirë në politik, mënyrën e artikulimit, garat që ka realizuar, është tërsisht profil tjetër nga tre liderët që trajtuam më parë të subjekteve tjera. Të janë parti të reja, tërsisht me një qasje tjetër, me origjin tjetër, ndërkohë që zoti Sheaj është një profil edhe si politikan, edhe si origjin politike, edhe mënyra se si e ka zhvilluar karrierën. Mua më duket e pandershme në rast se do ishte i përfshirë bashkë me tre drejtuesët e subjekteve të reja. Për arsye se kanë karakteristika tërsisht ndryshme. Po edhe kemi mundësi ta analizojmë në mënyrë të plotë me të gjitha të dhëna, pak a shumë. Edhe një fjali, edhe një element teknik, zoti Sheaj është hera parë, që është më e masin për herë të parë. Po, për arsye sepse kemi ndjekur artikulimin politik, edhe deklaratat e tij publike, dhe kjo është hera parë që është matur dhe nuk kemi mundësi ta krahasojmë me të dhënat më parë, do të thotë që të krijoni një lloj disbalance në mënyrën e qasjes. Okej, po ka një pikë nga ku nisët, kështu që me siguri në matjet e tjera do të kemi mundësi ta krahasojmë zotin Sheaj me veten e tij, le themi këto janë të dhënat e para që ne shohim për pëlqyeshmërinë për Agron Sheajin edhe rrjetin dhe organizimin e lëvizjes së tij politike që ai e ka shpallur prej pak kohësh publikisht, next you të paktën me sa kemi kuptuar edhe nga artikulimet e tij publike. Mendim pozitiv për të kanë 29% të pyeturve, mendim negativ 23.9% të pyeturve, nuk e njoh kanë zgjedhur si alternativ 32.8% të pyeturve dhe nuk e di 14.2% e të pyeturve. Kemi analizuar mendimin pozitiv që shohim sot për herë të parë për Agron Sheajin, edhe si pas votës politike të 2021-shit të zgjedhjeve të përgjithshme, mendim pozitiv 25.3% dhe atyre që kanë mendim pozitiv për Agron Sheajin kanë votuar Partinë Socialiste në zgjedhjet e fundit përgjithshme dhe 38.7% atyre që kanë mendim pozitiv për të kanë votuar Partinë Demokratike dhe opozitën, ndërsa 22.7% që kanë mendim pozitiv janë të grupimi atyre që nuk e kanë deklaruar votën e tyre për zgjedhjet e 2021-shit. Tek analiza e mendimit pozitiv si pas gjinive, 33.8% atyre që kanë mendim pozitiv për Agron Sheajin janë meshkuj dhe 23.5% janë femra, ndërsa sa i përket analizës së mendimit pozitiv për Agron Sheajin në slajdin e radhës si pas grup moshave. Pak a shumë edhe si drejtuesit e lëvizjeve që pam në pjesën e parë, tre të rinjve që pam në pjesën e parë, pak a shumë është e njëjta kurb me përqindjen më të vogël të mendimit pozitiv te grup moshat më të reja 18-24 vjeç, që Agron Sheajin në këtë radhë ka 17.1% të mendimit pozitiv të kjo grup mosh, dhe më pas ky mendim pozitiv rritet të grup moshat e tjera më të rritura, shkon 27.3% të 25-34 vjeqarët, arinë në nivelin e 30% që të 35-24 vjeqarët, rritet edhe më shumë me 2.4% të 25-54 vjeqarët, me 32.4% për i tyre që kanë mendim pozitiv, 55-64 vjeqarët janë 31% që kanë mendim pozitiv, dhe 36.8% dhe temi përqindja më e madhe e mendimit pozitiv te grup mosha më e madhe që i përket 65-75 vjeç. Dhe qëndrojmë këtu dhe të kemi mundësi tani të analizojmë Agron Sheajin, zoti Kulluri, deputeti i Partisë Demokratike me të gjitha ato karakteristika që e dallojnë nga tre drejtuesit e lëvizjeve që pam në pjesën e parë, si e sheh mendimin pozitiv për Agron Sheajin dhe lëvizjen e tij të re politike.
Spari, unë Lëvizjen nuk e njohë, se besoj edhe njerëzit në koma nuk e njohin, nuk e di çfarë Lëvizje është, në kuptimin dhe strukturor një, dhe të artikulimit dy. Shoh që është e njëjta kurbë si tre personazhe të tjera. Vetëm me Lëvizje simpatie personale, do më thënë, është e kotat e lapajt, në base diçka më pak, më pak, dhe mbi Shabanin dhe Qorin. Do më thënë, si fenomen, vlen njëti diskutim që bëm për blokun e parë të tre personazheve. Që do më thënë, sportiviteti me cilin çdo një mund përgjigjet për përqyshmërin, karakterizon dhe këtë përgjigje. Pikpyetjet fillojnë tek vota, atë që është interesi fundor dhe i sondazhit, dhe për të projektuar nesër votën. Se sondazhet në vetvete nuk kanë një vlerë të madhe. Bëjmë sondazh për sondazh. Ikim në fakultetet dhe bëjmë sondazh sa ndonë. Ajo që unë vëre tek zoti Sheh, dhe i shoh si dhe si dobësit e tij, e kam ndjekur sepse kemi qenë të dy dhe të deleguar në Vlorë. Si implikon opozitën në vetvete lëvizja e tij? Po edhe kjo përqindje pozitiviteti që ai ka apo përqyshmëria. Zoti Sheh ka një avantazh te disa mosha, edhe ka një avantazh tek e djathta po ta shikoni. Të ata që janë të përbërbëtuar djathën, sepse krizat e djathën është më madhe dhe është më fragil leadership i djathës, pra Berisha dhe Basha. Pra, populli opozitar nuk ka më të njëjtin besim që ka pasur ata dy personazhe. Dhe kjo është e qartë nga shive për shkak të gjithë dinamikës që ka ndodhur brenda opozitës. Por, zoti Sheh ka dy probleme serioze, për mendimin tim, që do ta shoqërojnë gjatë gjithë kohës, është çështja e historisë dhe formimit të kapacitetit të çdo kujt. Edhe ai ka kapacitetet që kam dhe unë ju. Limitet dhe avantajet tona, për mos ta marrë për ters. Së pari është jo konsistent, është sporadik, dhe ky është problemi i madh, shfaqet dhe zhduket në politikë në mënyrë frekuente, tashmë kjo është mënyrë sjellje, dhe kjo është një dizavantazh i madh, pra i mungon konsistenca, sepse i mungojnë bindjet e thella. Dhe kjo është dhe çështje formimi. Pra, por zoti Sheh ka luajtur në një formë PR-i të mirë pjesën e qenit një familje po themi e djathtë dhe me histori në Vlorë, siç ka dhe personazhe të tjera, po me gjithë profil, në Vlorë, në Fierë, në Durrës, Shkodër, dhe kjo nuk është një avantazh që duron në kohë. Sepse PD-ja përgjithsisht mbështet te këto lloj shtresash historike. Dhe e dyta, ajo që më shqetëson është që nuk ka shfaqur ndonjë, dhe mbi të gjitha, ka qenë mungesa e betejave konsistente brenda PD-s. Për shembull, zoti Sheh, nëse do përballet me Sali Berishën, në garën për kryetar të PD-s ose të themelimit, sot do kishte kuota shumë të larta. Fakti që hyri në garë për balur Zimbashës dhe nuk hyri me Sali Berishën, tregoi që në këtu hymë tek siguria që gjithmonë gratë kërkojnë më të lartë dhe prapë tregon të njëjtin defekt. Kur hyn politik, karakteri është më i rëndësishmi nga gjithë aspektet që do të ketë politikan artikulimi. Si la ngjyrë karakterit? Nuk u fut në garë me Sali Berishën. Po të shohim në garë me Sali Berishën, Sheh sot do ishte shumë guximi thua. Po guximi. Pra, sepse ti guximi ta shfaqish në momentin e dur. Dhe Unë vetë u të roqë nga gara se s'kishte garë. Por, e dinim që s'kishte garë, së 2021-in. Por, e ekspozua mungesën e garës në PD, me pjesmarë me Hargjin edhe vetë Shehe. Dhe e dyta, nuk mbajti një qëndrim të qartë, ndaj garës e manipuluar të vitë 2021. Dhe kjo që ka bimë, akoma më rëndë, kur grupimi PD-n e mbajti këtë qëndrim. Edhe ka dili bidës që më i vendosur. Dhe treta është që, zoti Shehe, ka qenë pjesë e humbjeve të partijës. Dhe prandaj mbase arsyeja më e mirë për ta nxjerrë jashtë grupit me tre tjerët është zoti Sheh ka dhënë përgjegjësitë e tij për 2017-ën ku në Vlorë mori rezultat katastrof. Zoti Sheh ishte drejtuesi i qarkut. Po është dhe pjesë e një strukture politike tani, ka një mandat. Ta korrigjoj pak blendin. Në Tiranë zoti Sheh praktikisht mundi 5 aleat me Dion Sheh në këta në vota brenda lojës, pra nuk ka brigar, nuk ka mundur Partinë Socialiste në asnjë vend. Se këtu ngrihet pak mite të paqëna dhe perceptime. Dhe e dyta, në garë ka qenë vetëm me Belind Kliçin. Tani, ta të dy kanë qenë njerëz më të votuar. Se çfarë përfaqësoi Belindi nga Tirana se pat vetë minus 65.000 gropa. Kështu që, retorika, dëshirat, janë një gjë. Të ndërtosh një forcë politike, një levizje politike të sukseshme që të bëj krak në zgjedhje, kërkon shumë më shumë element politik se çka zoti Sheh, apo Qori, apo Shabani, apo të dhe, mos haroni një gjë, i pari që do bjerë nga varka, në rast një bashkimi që do jetë parimor dhe funksional i djathës, do jetë zoti Sheh. E kuptoj. Do penalizohet më shumë se ti. Si e Sheh agron Sheh? Në base edhe mbi këto piketa që analizoi Kulluri, që sigurisht brenda. Shikoj, do isha kaq PD si njeh shumë mirë ekuilibrat, qëndrojnë, nuk qëndrojnë. Kaq kritik, nëse do mendoja që
në kohën kur është bërë sondazhi, zoti Shea ende s'kishte nisur, le të themi se kishte shpalosur, edhe pse ende si ka vënë një emër lëvizjes së politike. E kisha bërë publike. Disa artikulime kisha pasur. Thjesht sa po ishte prezantuar. Ende nuk ishte në fazën në një le të themi prezence aktive, qoftë përmes rrjeteve sociale, qoftë në media, si një prej prurjeve të reja jo në politik, por politike. Por ajo që besoj që duhet kuptuar dhe pranuar qartë në realitetin shqiptar është fakti që ky vend nuk ka vend për një parlament me shumë parti. Ky ka patur dhe besoj që do ketë dy aktorë kryesor, partitë vogla, po të kthejmë kokën pas, do shikojmë që kanë hyrë herë në njërë në sjetull, herë në tjetërën, për të patur prezencë në parlament. Ndryshe do ishin shuar. Përjashtim bëri vetëm LSI-ja, sepse thjesht u shkëput si njësi nga Partia Socialiste dhe mbijetoi disa mandate për hir të akrobacive, herë me njërë, herë me tjetërën, dhe sot ne nuk dim peshën reale që ka në elektorat Partia Zotit Meta. Por, të gjithë më bjëm dhe akord, afro fe që ka një të kurje shumë të madhe. Dhe pyetja është, a ka vend në parlament edhe për PS-n, edhe për 2PD-t, edhe për tre partitë e reja, edhe për fraksionet e tjera të vogla brenda opozitës? Ajo që ka ndodhur është një shkalafitje e Partisë Demokratike në opozit, liroj fushën për lojtarë të ri. Dhe atëherë, lojtarë të ri u futën në këtë garë, për të zënë hapësirën që kështë lënë Partia Demokratike që ishte në hallët e veta. Pyetja është tani, këto parti do zëvendësojnë thjesht PD-n në opozit, apo në momentin kur, si thot Kulluri, PD-s do t'i vinë mend dhe do ribashkohet në një leadership frymëzues, këto do kthehen sërish në anë. Nëse ndodh kjo, dhe gjasat janë që të ndodhë kështu, nëse Partia Demokratike do të riftillohet, unë mendoj që së shfituar asnjë gjë në skenën politike. Ajo që qytetarët në fakt presin, apo që do duhet ndodhte, ishte që të prodhohej një qasje e re e cila të kishte forcën, të kishte vizionin, të dilte mbi PS-n dhe PT-n së bashku për të prodhuar një, po e quajmë revolucion, por në një vend me 1.5 milion votues, 1.6 ishin në 2021, dhe nuk dim se sa do jemi në këto zgjedhje, pasi na votën edhe censusin, mendoj që të gjitha partitë e vogla janë në pritje për të marrë thërrime apo për të ndërtuar shtëpin me qerestet e opozitës së vjetër. Nëse opozita do ringrihet, pra Partia Demokratike do ringrihet, unë shikoj një të kurje të këtyre alternativave, sepse asnjëra prej tyre deri tani nuk ka stofin për t'i parë si frymëzuese të forta në mënyrë që të tërheqin elektorat PD-je, elektorat PS-je, të mërzitur ta, të dyja palet dhe ata të mesit, grinë e famshme që është duke u tkurur, që më në fund do të një qasje të re. Këtë gjë nuk e shikoj tek asnjë. Deri tani paktën. Vetëm patjetër mund ta për prishim radhën që kishim pjesën e parë diskutimit. Jam plotësisht dakord me ju Kikia dhe nuk diskutoj fare pjesën e ndarjes të elektoratit, por dua të theksoj që nuk ka qenë gjithmonë kështu. Nëse do të kalojmë në kohë, partitë e vogla kanë patur ato pjesë të tyre, nëse do të referohemi vitit 2001, Balli Kombëtar ka pasur pjesën e vet. Partia Socialdemokrate... Ka njëvur një 1 milion njërës nga 2001. Edhe një. Për mua nuk është çështje numrash. Për mua është çështje sistemi. Nëse partit politika aktuale të cilat menaxhojnë parlamentin, do të vjojnë tjenë, ose paktën do të kalojnë në listat e afura proporcionalin kombëtar, do të iqin dorë nga menaxhimi i zgjedhjeve politik, pra do të debolitizojmë në fund sistemin. Unë besoj që do kemi realitetet të reja,
sepse edhe nëse 2 apo 3 deputet të ndryshëm që mund të dalin, do të bëjnë majoranca jo kaq të fuqishme. Dhe ne sot për këtë po vuajmë, sepse u trëmbëm dhe themi në njerë me gjithë të drejtë në Zotit, qa që dije pati 2005-2009, përveç gjithë të tjerave vullnetin politike tjera, në bindjen ti me Modeste, ishte dhe fakti që ishte një qeveri koalicioni. Dhe në momentin që kënë një qeveri koalicioni, du të harmonizo shumë problematika. Në momentin që vjenë dhe një vënd si Shqipria, me një prirje leadershipi absolut, autokratik, sigurisht që umben gjitha balancat. Olli, të lutem, të gjithë këta analizën masil të kshehaj. Pra, edhe në rastin e shehaj. Dhe me të gjithë këtë kontekstin, agron shehaj në këtë kontekstin, si ri. Sepse, nëse ne do të kemi sot, për shumë, mendimin pozitiv 29%, dhe pjesën e nuk e njohë që rritet, të cilat mund të prodhoj një mandat, ti do të kesh nesër pas nesër një parti parlamentare, ashtu si ku ndërta Zoti Kulluri për Zotin Qori, që mblodhi votat e një mandati deputeti. Dhe këto bën 2 parti parlamentare. Bën 3-4. Bën 3-4 parti parlamentare, të cilat mund mos jenë vetëm nga një individ, mund të kenë dhe një individ të dytë. Dhe në rastet konkrete, Zoti Shehaj, që sigurisht ndaj disa qëndrimet përbashta me atë që tha në analizën që bëri Kulluri. Kulluri tha e ka më të vështirë sepse e ka më të thjeshtë sepse del nga opozita që ka një çarje të madhe. Sot që flasim. Në sot më vështirë nëse bashkohet. Po kjo fotografi është bërë sot. Më vështirë nëse bashkohet. Dakor, mund shojmë si mund të shkojmë të paktën ta analizojmë si është sot dhe pse është kështu. Po marrim si thotë bashkohet e kanë edhe më të vështirë të bashkohen. Po marrim jo dhe mund bashkohen mekanikisht se nuk është aty se pragmatizmi. Po mbi më klas pragmatizmi. Pragmatizmi politik mund çojë në vendimarrje edhe më pragmatiste se të Machiavellit. E ka më të thjeshtë shehaj që del nga PD-ja, le të themi dhe në sytë e publikut sot për përqyeshmërinë apo për më të vështirë. Sa Zoti Shehaj ose identikiti i Zotit Shehaj. Dhe në rastin konkret ne po i referohemi atij. Ka disa do të thoja element, nuk ka qenë pjesë e qeverisjeve të Partisë Demokratike, pra nuk ka atë koston individual. Nuk ka qenë pjesë e përballjeve ose përplasjeve në PD, pra nuk ka qenë personi që ka mbajtur krah. Ka qenë një njeri, ka qenë një njeri, po më po dakord, po ka qenë njeri, po pse çfarë rithemelimi është në mëkat? Po pjesë për plasës po. Po pjesë për plasës, po për plasja ka qenë nga ata që shaheshin me librat e shtëpisë dhe deri te kritika. Se pjesë për plasjeve jam edhe unë personalisht, po kjo nuk më bën domosdën ndonjë. Po thua që nuk është mëkatar. Po pra, po nuk ka përgjegjësi dhe bar vendime. Mënyra se si ka reaguar. Si në qeverisje, ku ka qenë PD-ja, si në pjesën kur ka nuk e kaluar tek ajo pjesa që sot përqafohen dhe e ka vrarë moralin fare. Pra je ka ruajtur atë pjesën e ditë moralit. Brenda formës ti, brenda natyrës vetë. Shikoj, ka bërë dhe një gjë tjetër, she, iku pa marrë ndaj copë PD-je me vete. Si që morën gjithë, Basha mori një copë, Gazbardi një copë, Berisha një copë. Nuk do në se mërë të dotë. Por, jo, kjo largua në perceptimin tim për të mos marrë edhe më katët e përdojë sa për të kishërë. Dhe ishte një zjedhë, ishte një problemi e është re. Dhe është jam plotësisht dakord, por kur të vijim në terenin asaj që diskutojmë në sfondin final të votës, votën të PD-ja do të kërkoj, dhe nëse do t'i referohemi dhe tabelave që kemi këtu, dhe slajdit 21 nëse nuk gaboj, Zoti Shehaj ndryshon nga paraardhësit, kemi 25% nga të majtët që sjellin preferencën, por kemi 38-39% tek të djathët që e pëlqejnë. Pra në rastin se të tjerët i konsiderojnë si pak amorf, le t'i quajnë në kuptimin ideologjik, për Shehaj ka një qëndrim të caktuar, e kanë identifikuar si të djathët. Nëse PD-ja do vazhdoj tjetë në Sherrë dhe me Berishën në balkon, dhe nëse Shehaj do luaj fort me një organizim të mirë dhe PR të mirë, unë mendoj që mund të bëj vend më mirë se sa tre të parët. Ja, ta dëgjoj pak mendimin e Andonit edhe më pas të Luarasit. Flasim për Shehajin, edhe në krahasim me analizën që bërë me tre figurat e para. Çfarë ka të përbashkët dhe çfarë ka ndryshe edhe nga përqindja e të dhënave për mendimin pozitiv për to? Pa dashur të përsëris gjërat për Zotin Shehaj që i thamë drejt Zotit Holli me Zotin Kulluri. Unë duhet të them që në perceptim, Zoti Shehaj ka ngele i njeriu i fjalimit parë që mbajti në kuvend, që është pritur me sarkazm, me hilaritet,
dhe pak me sensin që do jenë deputet të tjilë. Dhe në këtë moment që po flasim, Zoti Sheaj, elementi më pozitiv që ka potencialin e vetë përsa i përket komunikimit, gjithë biznesin që ka biznes komunikimit, dhe ky është aseti më i madh i tij. Dhe politikën gjithmonë e ka parë pak me logjikën e administrimit biznes, çdo të thotë. Në momentet kryesore, ato që t'japim pik, realisht, dhe ku tregohet statura, tregohet, o për shembull të kesh një emër, të ngresh një historinë tënde, të ngresh një komision parlament, që ai komision të ketë emrin tënd, ose ke PD-ja, të bësh një lëvizje, të bënte një lëvizje, ose kështu, Zoti Sheaj ka qëndruar nje, pse statura shumë e madhe e shumë njerëzve, zhurma shumë e madhe që është bërë, ke PD-ja, potencialet që kanë atje për të bërë për muaj, Zoti Sheaj nuk i ka përballuar dot. Do të thënë, nuk është aq favor sa thot kulluri që del nga një është diçka tjetër. Partia për çfarë? Është diçka për çfarë? Është disfavor në të njëjtën kohë. Zoti Sheaj do të shikojë në mënyrë pragmatiste. Dhe ka një pjesë gjithmonë më të madhe ke Partia Demokratike që janë kthyer racionalitetit. Dhe ky sens racionaliteti është se Partia Socialiste, pa çka se mohoi, mund të bëjë në çdo moment kur sa të forcohet Partia Demokratike të bëjë zgjedhjet parakoshme. E të fitojë atë një muajshin, dy muajshin, të fitojë thjesht nga përçarja. Dhe Zoti Sheaj, jemi në momentin e parë ku është bërë vlerësimi indikacionit të parë. Vlerësimi indikacioneve të tjera mbas një muaj ose dy muaj ti do të shohim realisht se ku ka shkuar Zoti Sheaj. Po mendoj që Zoti Sheaj është rritur për sa i përket artikulimit, por nuk është se është forcuar përsa i përket staturës politike. Statura politike forcohet kur përballesh. Në beteja. Në beteja. Dhe në këtë sens, këtë kur për shembull vlerësimin e votuesve të PS-s dhe të PD-s, unë e quaj pak jo shumë efikas në këto raste, sepse askush nga detashmenti njerëzve të Partisë Demokratike nuk do donte një njerëz i cili kishte bërë një skizëm, themi. Pisa është nuk është skizëm, është parti. Në rastin e Zotit Sheaj, ai as nuk po mundohet të tregojë me lëvizjen e re të paktën fytyra të reja dhe ku do shkojë. Çfarë do bëjë? Dhe nuk ka kohë. Nuk ka kohë Partia Demokratike që është gjithaj formacion, gjithaj strukturë e njëjta me Partinë Socialiste dhe njerëzit e tjerë. Dhe unë i mendoj rezultatet janë rezultatet e para që shikojmë pozitivisht çdo frym të re që bëhet, por është vetëm frym. Ndërkohë për të bërë të themi lëvizje, sepse të gjithë kanë emrin lëvizje, por lëvizja ngrihet mbi frym. Kam shembullin e vetvendosjes vetë, kam qenë shumë i lidhur në momentet e para në Kosovë. E tillë ka qenë lëvizja që bën ata djemë të vetvendosjes. Arritën të kuptonin boshllëkun shumë të madh të partive. Për fatin e madh në Kosovë deri më sot ose deri para pak vitesh nuk kishte ideologji të përcaktuara dhe u ngritën të paktën mbi një ideologji personale. Dhe kjo do jetë pjesa e luftës së Zotit Sheaj, që unë besoj nuk do e ketë as pak të lehtë. Iris, koha ekziston. Po. Koha ekziston, predispozicion dhe angazhimi, kjo mbetet për tu parë. E pastaj te koha mund të ketë faktor, në më thonë që sigurisht do ndikojnë, do kënë të bëjnë me lëvizje që do ndodhin brënda kësaj koha, si eshe Agron Sheajn, edhe me gjithë që farë thanë, edhe tëftuarit e tjerë, e ka më të thjesht të dali sot në një fotografi pëlqyeshmërie në opinionin publik pas një kohë të shkurtër që ka publikuar lëvizjen e tij një rrjet të organizimi, apo ka më të vështirë faktin që del nga PD-ja, nëse del më vete? Çfarë implikimesh mund t'i sjellë aty PD-ja dhe ai Partisë Demokratike në vetvete? Ka pikpamja e vizibilitetit, patjetër që Zoti Agron Sheaj, krahasuar edhe me tre personazhet e tjerë që ne morëm në shqyrtim që pari, patjetër që është më i njohur, edhe tregojnë edhe po ti referohesh edhe shifrave dhe ka dhe logjik sepse është deputeti i Parlamentit të Shqipërisë prej dy mandatash. Por elementi që nuk flet mirë për Zotin Sheaj, për momentin është pjesa e mendimit pozitiv. Nëse do krahasoj mendimin pozitiv që ai ka ndërmjet Zotit Lapaj, po
po edhe zotit Qori, që nuk është kur kaq viziv sa që është zoti Sheja në politikë. Do me thënë, zoti Sheja është me 29%. Po e krahason me tretë pare, tani pa. Po e krahason me tretë pare. Ne munduar ta shojmë vetë se s'kemi krasi more për Sheja, kështu që ne, po gjithsesi mund ta bëjmë si ushtrim. E keni nxjerr me logjik sepse është një njerëz që mban mandatin aktual të deputetit dhe flasim për tre njerëz që nuk kanë mandat në politikë. Po, në këtë aspekt ne po flasim për shifrat. Po, patjetër. Këta nuk është se janë pyetur. Kjo është fotografi e momentit. Exakt, po, okay. Këta nuk është se janë pyetur që kush pëlqen më shumë, Agron Shejaj, Adriatik Lapaj, apo Arlin Qori, apo Endri Shabani. Jo. Këta janë pyetur me të zembullin prej 1000 vetash. Me cilin janë pyetur edhe tre personat të tjerë. Kështu që mendoj që është ndershme, që ne të themi që Adriatik Lapaj në mendimin pozitiv është 35%, pasaj vjen zoti Agron Shejaj me 29%, pasaj vjen Arlin Qori me 22% dhe pasaj vjen Endri Shabani me 18%. Do me thënë, kjo është renditja, po ti rendisësh këta në fund të ditës. Veta, edhe ne në fund të emisionit të gjithë të renditur do t'i shojmë. Po. Do me thënë, është marrë në të njëjtën periudhë kohore, e tjerë e tjerë. Unë në fakt mendoj që për zotin Shejaj është, do me thënë, duhet të angazhohet sa më shumë për ta shtuar inkurajin e tia me emra, sepse është ajo që thash pak për para. Unë mendoj që shqiptarët janë të lodhur vetëm nga one man show në politikë dhe duan ekipe. Deri tani, edhe ke zotin Shejaj, nuk kemi para asnjë ekip, shohim vetëm zotin Shejaj. Do me thënë, dhe nuk mendoj që është ka shumë shumë për para. Në prill të 2025-s, pra në ndajnë kashtë 15-14 muaj, një paka shumë. 13-14 muaj, ne edhim që, pa mbarësisht se fushatë zyrtare fillon një muaj për para, ne edhim që fillon 7 muaj për para. Në shtator fillon fushatë. Do me thënë, sa pak kohë u shkurtua më shumë kjo kohë. E kupton, pra ndaj po thëmë, sa pak kohë ke ti për të bërë të njohur lëvizjen tënde. Dhe pasaj jam totalisht dakord me logjikën që nëse do të ndodhi që PD-ja do të bashkohet, do të ndryshoj leadershipin dhe do vini një qasje të re në publik, pa tjetër që kjo e të kur hapsirën, jo vetëm për zotin Shejaj, edhe për antarët e tjerë, po unë prapë mendoj që ata kanë vënë një tull gjithsesi në këtë pjesën e politikës në Shqipëri. Mentor, pa, do të diçka mentori, pasaj do dhimbja, di benjerë. Ajo që thot Irisi është padryshime e drejt, por sërish mendoj që problemi mbetet uni. Dhe këtu, po të shikojmë sondazhi, i referohet individit. Çfarë mendimi ke për Agronin, për Adriatikun, për Arlindin, dhe jo për partin. Dhe jep dy opsione, mendim pozitiv, negativ, nuk e një, apo nëse do të tentonim, ta bënim sondajin, tani për marrum për si për të futëm në fushën tuaj, ta bënim sondajin, jo për individin, po për subjektin, besoj që shifrat dhe ishin shumë më të qorganizuar. Sigurisht. Sepse njerëzit nuk do bënin do të lidhjen mes një subjekti, mes një ekipi dhe individit. Sepse, çfarë ka ndodhur? Individi është ai që prezentohet në tribuna, në studio, në referimet e tjera, është ai, vetëm ai. Dhe, kjo qasje e re, dhe kur thash pak më parë, që pse nuk shikoj frymë këtu, nuk shikoj frymë edhe për këtë arsye, sepse te këta të rinjt nuk shikoj asgjë të re. Shikoj sërish po këta të vjetrit, në mosh më të re, që thonë unë, nuk e njofim nen, dhe mbi gjitha, nuk kanë një ekip për ta prezentuar, dhe që do thot ekip, nëse ti do shkosh të prezentuar si parti, si lëvizje diku, nuk mund t'jesh vetëm ti, gjithë do na, ti, sepse ca syre shprejtyre në dalin në televizor më shumë se spikrat e lajmeve. I tyre është që ata do t'a drejtojnë Shqipërinë nesër, në vetëm paka shumë nëse i shojmë të gjithë bashkë një pikë përbashkë. Individi, nga kjo pëvuajmë ne pëvuajmë nga... Pretendimi i tyre është të drejtojnë Shqipërinë nesër. Ne pëvuajmë nga Sali Berisha që ka balkonin tani dhe nuk e qënë as balkonin.
dhe nuk shpëton PD-ja. Nëse balkoni ka të vetën ai, kështu është normal. Balkoni politik. Dhe nëse edhe të rit vinë sërish me gjetën qasje, nuk po sjellin gjë të re. Dhe ky është problemi që shikoj në këtë drejtim. Shiko, parë ndryshe Agron Sheaj nga tre të parët, le të themi me që është deputet, është pjesë, le të themi një strukture politike, ka më shumë shanse se të tjerët të ketë? Agroni ka më shumë shanse në kushtet kur Partia Demokratike është kështu siç është. Do të thënë në këtë atmosferë, në këtë kontekst. Në këtë atmosferë, nëse situata do ndryshoj, besoj që do të ngushtohet hapësira. Ndërsa sërish në raport me të tjerët, Agroni jep dot përgjigje pyetjes se kush e mbështet financiarisht televizjen, ndërsa të tjerët besoj që kanë më të vështirë të japin përgjigje pyetjes dhe këtu futemi në e kuptoj. Ja një sekond, Blendi do të në zonën e konspiracioneve pasaj se kush e mbështet. Fjali, në politikën shqiptare në fakt është treguar që kush është i përmarrës edhe hyn me një sasi të qëndrueshme parash, ka treguar që këtë e ka të përkthyer edhe në vota. Me këtë nuk dua të bëj paralelizëm që blen vota, do më thënë mos më keq kuptoni, po kjo është ajo që është, ti ke mundësi të bësh më shumë fushat, të kesh më shumë postera zgjedhor, të kesh më shumë rrjete sociale me fushata të paguara, do më thënë të gjitha njerëz që i ke brenda ekipit, do më thënë kjo është e provuar në Shqipëri që njerëz që janë pjesë të grupeve politike dhe hynë dhe me një sasi të konsiderueshme financiare, gjithmonë kanë gjasa për të qënë gjatë në politikë. Blendi. Shtoj diçka? Okej. Nga të dhënat që lidhe me Zotin Shehaj, duke e parasysh që dhënat janë mbledhur në janar. Pa. Sa po këshim filluar këto artikulimet publike për... Dhe në të një të nko që janë mbledhur dhe ato që pamë të premte në kaluar për liderët e partive të mdha. Pa, për gjithë bashkë. Edhe... A ka mundësi të kthehemi aty tek ai slajdi që lidhet me partitë? Këtu. Okej, jemi këtu. Edhe normalisht probabiliteti është shumë i lartë që pjesa më e madhe e qytetarëve nuk kanë arritur dot ta identifikojnë këtë lloj prirje për të krijuar një lëvizje të re politike ose një shkëputje të Zotit Shehaj nga pjesë të ndryshme të PD-s. Edhe ajo që është interesante është shifra e mesit, që është pëlqyeshmëria brenda votuesve të Partisë Demokratike, 38.7%. Pa. Tani, me dy shifrat e tjera, me votuesve të Partisë Socialiste dhe ata që nuk e identifikojnë votën, është një diskutim tjetër. I ngjashëm me tre liderët që trajtua më parë. Ama të kjo shifër, të tre trinë të tjerë. Të kjo shifër, për mendimin tim, do me thënëse. Kjo? Për faktin, po. Për faktin, sepse duhet kemi parasysh gjithmonë që kur pyesim për shkakun për Zotin Berisha, kjo shifër është në nivelet e 60-70% në kuadrin e 2 viteve. Për Zotin Basha, diçka tek 20-25, maksimumi ka kapur tavanën e 30%. Edhe kjo shifër marr parasysh që Zoti Shehaj është konsideruar pjesë e Partisë Demokratike, deputeti i Partisë Demokratike, funksionari i lartë i rithemelimit, për të qenë korrekt në gjuhën e gjithë funksionarëve. Ti do të shoh, domethënë se si e shohin demokratët vetë. Demokratët pa qenë të informuar që ai po shkëputet ose shumë pak të informuar për lëvizjen e re. Dhe kjo është baza në një farë mënyrë e lidhjes midis pëlqyeshmërisë edhe në një farë mënyrë një mbështetje potenciale që ai ka. Por dhe kjo është një nga arsyet pse dhe shifrën e pëlqyeshmërisë mund ta ketë pak më të ulët, domethënë nivelet e 29%, për mendimin tim nuk është aq ulët, gjithsesi. Pavarësisht se madhe njësoj, siç po e thoshte Irisi, më e lartë se e Shori dhe Shabanit, më e ulët se e lapa. Edhe për Zotin Berisha dhe për Shabanin dhe për Ali dhe për Zotin Qori dhe për Zotin Lapa, është e njëjta logjik. Për gjithë liderët ne kemi matur njësoj, e njëjta pyetje e pozuar njësoj. Ama, në momentin që gjë e parë që do shikohet është që në momentin që formalizohet cilëvizja, si do reagojnë dy pjesët e PD-s ose pjesët e ndryshme të PD-s? Edhe nga pikpamja zyrtare. Si do reagojnë? A do ta sulmojnë thua? Si do reagojnë edhe nga pikpamja zyrtare formale? Apo votuesit vetë, mbështetësit. Pa diskutim, si qasje. Por dhe nga pikpamja votuesve, për arsye sepse si do perceptohet një çarje tjetër e PD-s. Edhe unë bie dakord që potencialisht ka një korrelacion që sa më konfliktualitet ketë brenda Partisë Demokratike ose le të themi Partisë Demokratike 2021-shit,
midis grupeve, konsumimi i jashtëzakonshëm kohe me konfliktet e brendshme, aq më hapësirë dhe probabilitet për të mbështetur kryesisht nga votues Partisë Demokratike ka zoti Sheja. Po nuk është e kundërta, le të themi që perceptoj një çarje tjetër, ndërkohë që ne kemi parë her pas here që demokratët duan bashkimin dhe kjo mund ta uli mbështetjen për çdo çarje të re. Nga shtatori viti 2021 deri sot që jemi marsi viti 2024 janë gati 2 vjet e gjysmë që Partia Demokratike ka shpenzuar kohë politike të jashtëzakonshme me konfliktin e brendshëm. Pikërisht. Për arsye nga më të ndryshme. Domethënë demokratët duan bashkimin në vetvete. Dakor, po kanë xhuar energji të jashtëzakonshme në konfliktualitet të brendshëm. Po pra, po fitoren të gjithë demokratët e shkojnë te bashkimi e kemi parë edhe nëpër sondazhe e pasherë. Pak më parë, nuk ka marrë një CPD-e më vete, nuk është larguar me një grup, nuk është larguar me një target të caktuar të antarësisë. Po sidoqoftë, mbështetje ai padyshim, ai po përpiqet të ngrejë një gjë të re. Dhe ndaj edhe spotet e ti... Po të re, do me thëmë votuesit ka një qasje tek rinia. Votuesit të janë, 1.600.000 votues, ka në Shqipëri 850.000 pensionist. Pjesën tjetër, hajde ndajmë të si sopa nga Sanabie. Por, unë mendoj që zgjedhjet e 2025-ës do t'jenë jo thjesht test. Zgjedhjet e 2025-ës do vendosin kush do vazhdoj. Sepse ka... Edhe kush do zhduket përfundimisht nga skena politike thua, apo do? Këtu kemi patur sa në kush, që tha dhe bledin për më parë, parti një përdorimshe. Fillojnë zgjedhjet, futen, pompohen, paguhen, për të gryrë vota nga njëra anë, për nga tjetër, për të suporturën e tjetër, marrin pun, marrin shfarmarin dhe ikin zhduken. Konsistenca shumë rëndësishme. Pse triumfoj VV-ja në vetëvendosja në Kosovë? Sepse... Kishte konsistencën për të ecur dhe për të rezistuar. Asnjëra nga këto lëvizje, nga këto faktor, nuk do fitoj në 2025-ën, për këtë jemi shumë të sigurt, por aty do kuptohet se kush do vazhdoj, kush do ketë vendosmërinë për të rezistuar dhe për të vazhduar. Ka vetëm një gjë do shtoja. Nga çfarë kam parë nga të paktën postimet në rrjetet sociale të zotit Shehaj, një nga videot e fundit ishte çfarë ju thoshte ndjekësve të tij ishte që jemi për rrugë të gjatë dhe kjo do jetë një rrugë e gjatë dhe e vështirë pastaj në. Vetëm një gjë do të shtoja. Po shumë shkurt se dua shkojmë publicitet. Ndarja e fundit ose le të themi debatet e fundit brenda PD-s nuk janë si një renko, kanë krijuar një çarje dhe poshtë në bazë, dhe bashkimet mekanike të cilat nuk sillin pjesën e principit brenda, do të lejnë një pjesë të madhe të votuesve të PD-s të çinteresuar për të mos përdorur term tjetër. Dhe në këtë koncept them që zoti Shehaj ka potencialin. Në rast se do të krijohet pasaj një qasje tjetër, ne kemi patur rastin e demokracisë në vitet 97-98 në Greqi në Mosgaboj, që pati një riformatim real dhe ka përceu ngërçin e debateve të mbrëndshme, nëse do ndodhë dhe kjo me PD-n që mbetet për tu parë, është okej. Por kjo situatë nuk është si situatat e tjera. Dhe votuesi i djathtë realisht ka një lloj pakënaqësie konkrete dhe reale me leadershipin e vet. Okej, kulluri ka një gjë të fundit për të shtuar. Nëse e ke për agronin, e themi tani. Nëse e ke për politikën përgjithësi, mund dalim për pjesë fundit. Nëse do ketë një formulë përbashkuese të PD-s, të jetë e moralshme, jo bashkim mekanik dhe ngjitje, përse unë më parë kam thënë gjithmonë kundër se nuk prodhon vot, prodhon 2021 maksimumi, që shumë bie sigurt. Dhe zoti Shehaj besoj do integrohet te ky një federatë bashkë me rrjetin e organizimin e vet. Se pastaj do ishte gabim fatal vetvrasje. Jo, edhe unë diçka do të shoj. Partia Demokratike ka lindur si front. Dhe në këtë sens, ike e zotit Shehaj, jo vetëm nuk përbën problem, po është aset në qofë se do di të marri vota për të këthyre një bashkësie të madhe, sepse me qëfar shikohet... Dhe zonë të dali jashtë, të marri vota, të sili aty, thua. Sepse duen dhe të majtë të shqipë për ta mundur rama. Nuk duen vetëm djadhë, duen dhe të majtë. E qartë. E qartë, shkojmë në publicitet. Po se zbëndë të majtë, po. Shkojmë në publicitet, por e dua vëmendjen, si
sidomos të publikut, edhe në pjesën e fundit, nuk do të mbetemi shumë gjatë, po do të kemi mundësi të shohim në një fotografi të gjithë bashk, liderët e mëdhenj, Rama, Berisha, Basha, Meta, bashk me të rinj që sot, deri në këtë pikë të programit, i kemi parë, i kemi analizuar të gjithë veç e veç, dhe le të themi të grupuar me njëri tjetrin, si pas të përbashkëtave që kanë. Në pjesën e fundit do të shohim bashk, mendimin pozitiv, mendimin negativ, përqyeshmërinë për të gjithë figurat që sot janë oferta politike në Shqipëri. Publicitet.